Mirë se vini si çdo ditë në shtëpinë tonë. Mirëmëngjes, mirë se keni ardhur prej orës 9:30 deri në 12 me Anjezën, Florin dhe gjithmonë një shef i cili na servon recetat më të mira për ju. Sigurisht, emisionin në shtëpinë tonë, besoj që është emisioni më i dashur që i përshtatet familjes tuaj dhe këshillat tona, besoj që ditë pas dite janë vërtet të vlefshme. Patjetër, Anjeza, dhe akoma më të vlefshëm do të jenë sot për një super produkt për cilin do të flasim. Do të flasim për asparagun. Shpargu. Ose shpargu në shqip, që mua më ngjan me shpiragun kur e themi shpargu. Është një nga perimet e cila ndodhet në tregun shqiptar. Ne sot do t'ju prezantojmë këtë produkt, do t'ju japim vlerat dhe mënyrat se si të gatuajmë asparagun. Është zbuluar në Europë gjatë shekullit 16-17 dhe më pas ka shkuar në Amerikë nëpërmjet të kolonive. Dhe ç'është më e bukur është sot që përdoret më shumë në Amerikë sesa në Europë. Megjithatë, për këto dhe të tjera detajet flasim vetëm pas pak nëpërmjet klipit historik. Ku edhe shumë detajeve të tjera. Si fillim dalemi tek historiku sepse ne i futemi në brëndësi produktit që nga fillimi e deri në fund fare. Historia e asparagut është e lashtë dhe thuhet se ajo është konsumuar për më shumë se 2000 vite. Kjo bimë e kopshtit është me origjinë në vendet lindore të Mesdheut dhe gjurmët e vargjeve të saj të egra janë zbuluar në Afrikë. Arkeologët besojnë se asparagu është kultivuar edhe në Egjipt. Në Greqinë e lashtë, asparagu ose ndryshe shpargu, konsiderohej të ishte një bimë me virtytet e saj të shenjta dhe afrodiziake, dhe grekët ishin të interesuar për cilësit e tij biologjike dhe farmaceutike. Hipokrati, mjeku i lashtë grek, përdorte shpargun për të trajtuar diaren dhe dhimbjet e uretrës. Kjo bimë në fakt përmban asparagina, të cilat janë të njohura për përmbajtës diuretik. Romakët nga ana e tyre vlerësonin cilësitë gastronomike të bimës. Asparagu nga romakët është konsumuar si pjatë kryesore ose si perime që shoqëronte peshkun. Shpargu filloi të mos konsumohej më gjatë mesjetës, por vazhdoi të kultivohej nga arabët. Ushtria e Cezarit, duke u kthyer nga lindja, e sollën shpargun përsëri në Europë. Historianët francezë thonë se mbreti Louis XIV ishte i marrosur pas shpargut. Ai urdhëroi ndërtimin e serave të veçanta në kopshtet e Versailles për të rritur shpargun. Kjo perime u bë shumë e preferuar në kuzhinën franceze të shoqërisë së lartë. Shpesh, ajo i quajt mbreti i perimeve, ndonëse pseudonimi më i sakt do t'ishte perimja e mbretërve. Vetëm në shekullin e 18, shpargu filloi të shfaqet në tregun lokal dhe në shumë receta të kuzhinës. Ndërkaq, në ditët e sotme, më së shumti ai kultivohet në Kinë, SBA, Francë dhe Itali. Rikthehemi në studio mbas klipit të historiku dhe për të vërtetë tani ishte shumë interesant. Akoma më interesant ishte fakti që mbillet tani dhe mund ta korrësh mbas 4 vjetësh. E kupton se sa duhet të presim për të korrur frytet e kësaj perime. Megjithatë, mbetet nga më të ushqyeshme. Sot në studio do të kemi gjithashtu një shefe e cila quhet Majlinda dhe vjen për herë të parë në studion tonë. Përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Është kënaqësi të vi këtu me ju. Shpresoj të shkojmë mbar dhe të na vish më shpesh. Faleminderit edhe juve. Majlinda do ta nis me një supë asparagu për të përgatitur stomakun. Një pjatë e parë që do të realizohet në këto momente. Kemi vendosur për bërësit, i themi së bashku dhe nisim nga puna. Okej, faleminderit. Qep, udhër, patate, pak gjalp, bajulliri, piper dhe përfundimisht asparagon që pa të nuk bëjmë dot asë një loj supe. E ku, për asparagon do tjetë baza, si kundur është edhe receta më klasike që përdoret asparagon. Po, pa tjetë, me një supe. Me gjitha dhe kemi partë kombinuar gjithmonë edhe me mishin, të pak të në i referojmë tyre recetave që shojmë në për Instagram, në për Facebook, të recetat amerikane. Shkon shumë, duhet shkojmë me mishin. Me mishin e pulës, me fileton e salmonit,
Me pancet. Me pancet, po, që mund të bëhet në formën e antipastës, që do të na e bësh ti, kam përshtypje, gjatë ditës së sotme. Po. Mirë. Na tregu procedurën e supës. Si do të procedojmë? Do ngrim qepën, udhër, vaj. Do t'i kavërdisim si fillim? Po, do t'i kavërdisim. Do i kalojmë në fulitor më vonë. Po, okay, ja fillojmë. Me pak skuqe në fillim, do të vendosim qepën, më pas perimet e tjera, edhe do të tregoj momentin se kur duhet të hidhet asparagu, sepse asparagu ka procedurën e vetë në mënyrën se si e zjem atë, në mënyrën se si e pjekim, dhe apo në rastet kur e kemi në avull. Në avull, sigurisht që është mënyra më e mirë e servirjes, më pas vjen në supë, më pas e pjekur apo e bërë në tigan me vajulliri me dica erza që shkon shumë. Ke nevojë për vajulliri dhe për gjalp. Pra, për të mështetër të që do të njëzë, pra asë nuk duhet ta te i zjejmë, pa asë nuk duhet ta lëmë edhe pa bërë, se ndryshe si mund ta hanim. Dhe tani Flori bën kombinimin e më të mirë të mundshëm të vajt ullirit me gjalpin që është shia vetë në çdo recet, apo ja? Po, pa tjetër, pa to nuk bëjmë dot asnjë lloj recete. Tani, unë nuk e di se si Majlinda do të përshtatet të gatuaj për pak persona, sepse ne do bëjmë vetëm një pjatë. Ajo është mësuar që të gatuaj. Se Majlinda ti ke vetëm eksperiencë për shumë persona? Punon në lokal dasmash, nuk e themi emrin, po tani si është të punosh në një lokal dasmash? Sa staf jeni? Si i përballoni fluksin që pjata të vinë të ngrota për 500 veta? Jemi goxha staf. I bëni nga 4 ditë përpara? Jo. Ja, ja, i bëjmë një ditë para, po thuaj se vetëm bëhet grirja ose prerja e mishit dhe vendoset në mënyrat e ruajtjes që duhet. Po, në vend periferike, çdo gjë dhe ditën e dytë, atëherë fillohet vetëm me Fillohet vetëm me përgatitje, para përgatitje, që ti kemi gati për, më vonë, 2 orë para dasmës, atëherë fillojmë të bëjmë antipastën e parë ose mesoret. Shi. Po, vetëm 2 orë ose para, fillojnë dhe hapen që i dhe në sa. Dhe pastaj filloni paralelisht, me të mendë dalë mesorja, fillohet për pjatën e dytë dhe është më rrallë. Po, ashtu, të gjitha më rrallë. E di çfarë ka të bëhet në kuzhinë njëza, unë ta them se e kam parë, kam rastisur të jem, në për kuzhina, ku gatuhet për dasma, dhe jo është kaos, po kaos për mirë, domethënë, nga është super staf pune që punon, ka një ushtrim me kamarier, me ndihmësa. Dhe duhet të jetë shumë e ngushtë kjo lidhje mes kamarierëve dhe kryeshefit. Është një familje e madhe. Ne kemi bërë si një familje të madhe. Ju gjithmonë urdhëroni kamarierë dhe ashtu si mund të ata juve. Jo, kamarierët na duan shumë sepse i mbajnë mirë me të ngrënë. Po kur ja vononi se ç'bëhet? Tani, puna juar kur mbaron në momentin që ju keni nisur 2 orë përpara të përgatisni pjatat, më pas një dasmë mbaron apo deri në fund të dasmës që ndroni në kuzhinë. Jo, deri në pjatën e fundit i bie dasma mund të mbarojë nga ora 3 po? Dhe ne në orën 1 po thuajse kemi nxjerr pjatën e fundit, pastaj është ëmbëlsira. I përcjellin krushit apo prisni që ja, i përcjellin krushit. Wow. Çdo javë bëhet nga një dasëm në lokali ku punon? Në sezon kemi goxha dasma dhe ka edhe 6 dasma në javë. Ua, 6 dasma në javë? Po kur është kjo dita që nuk martohen shqiptarët, jam kurioz. Ka filluar të martohen edhe për ditë të hënë. Martohen edhe për ditë të hënë. Wow. Që nuk u bën të fjalë, ta lajm pak po. E, por kam filluar të nuk mos i besojnë me këtyre bestyt një venjë. Dhe nuk i besojnë, jo, është terës, jo, kështu, po ashtu. Dhe mirë bëjnë që su besojnë se nuk i ka gjithur gjë njëri. As gjë s'të gjenë. Mi afton dëshira për t'u martuar. Ja, më shiko mua, ja, ja martuar, ja martuar të premte, ka qenë data 13. Ka ndodhur që? Jo. Ja. Ata janë shumica, sidomos vajzat martohen të premte, se duan të pushojnë për ditën e dietë. Po. Ose e bëjnë të premte për shembull që të bëjnë ditën e shtunë pushim të relaksohen mirë mirë, edhe ditën e diel të shkojnë te bashkëshorti dhe të shkojnë tek dasma e dhëndrit të pushuara, të relaksuara dhe të nisin nga fillimi festën. I lën ko vetës, frymarrje, ajër. Tani, supa jo... A përdoret asparagu në recetat e dasmave? Ja. Kam përshtypjen që mund të ketë persona që e duan
kanë filluar pjatën e tyre krejt të veçantë, sepse ka filluar tashmë që edhe në vendin tonë të provohen. Kanë filluar të vënë më shumë fruta të thata në antipas, sa të vënin përpara djathra ose gjëra shumë. Tani ndodh në lokalin tuaj që vinë çiftet e provojnë përpara menun. Në momentin që ne kanë filluar tani të provojnë menun, të provojnë tortën. Në momentin që kemi një dasëm tjetër, çifti që do martohet më vonë, vjen provon. Vjen për inspektim. Po, e shikon. Edhe vendos. Dhe të gjithë bëhen kuriozë. Kush është ai çifti aty në fund që s'njohim ne sa shoh shumë më. Të bukur. Tani, tek supa, ne të mbajtëm pak me muhabet tani, le ta themi kështu. Për të hequr emocionet, se nuk është më intereson të fisim për dasmë. Po, edhe sigurisht për të taj. Edhe për të njohur më shumë me ty. Ndërkohë që dhe procedura e supës, edhe po humbi pak, është një procedurë që e dim tashmë të gjithë, kalon qepa në tigan, me vaj, me gjalp dhe patatet në skuqe. Në momentin e asparagut, vazhdon tani. Po. Tani si përpunohet? Çfarë i heqim dhe çfarë i mbajmë asparagut? Asparagut do të heqim gjithmonë të pjesën e fortë, të kërcellit. Kërcellin dhe pjesën lart do ta gatuaj. Ndërkohë që pjesa e sipërme, ne do të kemi mundësinë ta shohim edhe nëpërmjet recetave të tjera, pra pjesa e lules është gjithmonë ajo e cila nuk shpërbëhet për faktin që të duket në pjatë të qëndroj dhe është pikërisht pjesa e lules ajo që gatuhet edhe më pak. Pra ka dy pjesë gatimi asparagu, pjesën e lules. Ja, së bashku me Majlindën, e sjarojmë, ka pjesën e lules e cila do më pak kohë dhe pjesën e poshtme që është me poshtë dhe do akoma më shumë. Pjesa lartë me 3-4 minuta, po thuj se mund t'jetë gati. Mirë është që në momentin që ne zije, me njëherë t'japëm atë shokun termik që quajmë, ne t'a kalujmë në tëftot që të ruhet ajo ngjyra jeshile e bukur e asparagut. Mirë. Tani më theti mua hidhi ujë, po unë ja edhe me kursimi, jo dha shumë pak. Dhe kam bërë gati asparagun për të në supë, po presim që të zi pak patatje, se është më fort, se asparagu do më pak. Po, shumë ja. Sigurisht që patatja do më shumë kohë të zi, më përqen ka pak dhe sportiviteti Florit në kuzhinë. Në këtë që në ndodhe që në është një shprejë. Po, prakticiteti duhet gjithmonë. Po, duhet gjithmonë në kuzhinë. Nëse nuk je praktike dhe në kuzhinë edhe në jetë, në fakt është më e vështirë ja dalësh. Tani, Majlinda, është sigur që ne jarruajmë vlera duke e përdorur, le themi, asparagu në supë, por në dy recetat e tjera që ne do të realizojmë së bashku vetëm pak më vonë. Si do të jetë forma që do të gatuhet? Atëherë, do bëjmë një antipas, dhe asparagu nuk do të hedhim në ujë, do të gatuajmë në avu, dhe pas taj do të... Do të marinojmë dhe përpunojmë. Po, dhe do të bëjmë me djatë, me pancetë, me qëfartë në navine. Dhe tjetra? Tjetra është një risotto. A, do të përdojmë në risotto, do të grimë imet me sigurit. Po, me feta të hova dhe në risotto, me limon, pana, e shmedin djem tjerë. Ndërkohë që asparagu, me të gjitha informacionet që po japim deri tani, dhe informacionet do tjetë shumë ta përgjatë edhe minutave në vijim, asparagu mund të përdoret që nga pjata e parë tek supa, në momentin që ne përgatisim stomakun, mund të përdoret tek antipasta, tek salata gjithashtu, dhe mund të ofrohet serviret në risotto, në pjatën kryesore. Në ëmbëlsirë, jo. Asparagu është shumë e mirë, është një tonik shumë e mirë për trupin, për të pastruar atë nga lëngjet e te për ta pastruar atë nga toksinat. Nëse do të hani asparagun, ju do të keni mundësin që organizmin tuaj të keni më të shëndetshëm, më të pastër. Po zjejmë patatet. Ajo që më bëri çudim një dhe në gjithë të histori ishte fakti që u vilte njërë në 4 vjetë. Pra është, imagino sa larkë pamës këtë tjesh, pra që të bëshim plantacion dhe temi me asparag, duhet të mbjellë është tani dhe të korë është frytet në basë 4 vjetëve. Por aqë shumë u zhvillon dhe mbinde asparagu, sa që mund të prodhon dhe le themi për 10 ose 15 vjetë frute. Është e çuditshme, por është e vërtet. Dhe në qofë se nuk do u korte, arritë deri në 1,70 m. Pra, 1,80 m e mund, deri këtu vinte asparagu. Në fakt, në momentin që shohim në internet, shpesh ato pjatat me asparag janë shumë të bukura.
që e vendosin kështu në pjekje. Megjithatë janë edhe këto fotot që ne kemi në studio, ja, fotoja kryesore që shohim me salmonin që piqet, ja, dhe kështu në formën e perimeve të pjekura në furrë, në avull shkon shumë. I marinuar mirë është perfekt. Po edhe në për këto tartat, le të themi, do të shkon këto tartat e kripura, po, kur bëjmë këto me bechamel, sipër, mund të kombinojë shumë mirë me brokolin, me karrotat, po, me patatën gjithashtu. Në pasticho me perime mund të shkonte. Kurse me supat mendoj unë që të paktën te fëmijët nuk ta han dot një asparago ashtu. Po. Kurse në supë shumë mirë mund t'ia hedhësh bebit ose fëmijës, edhe mund ta frulosh. Po, mund ta frulosh. Edhe nuk e ndjen fare. Nuk e ndjen fare. Edhe fëmia mund ta haj asparago. Më mirë do ishte madje ta kishte futur edhe në dietën e fëmijëve, duke qenë se konsiderohet i ushqyesh. Po. Ka shumë vitamina. U bë gati supa. Po thuajse gati. Supa bëhet gati në 10 minuta. Është një nga pjatat më të shpejta që realizohet dhe sigurisht që ne ju sugjerojmë që supën ta keni çdo ditë pjesë të tryezës suaj, sidomos gjatë stinës së dimrit, që stinës së pranverës dhe të verës ta zëvendësoni atë me sallatra. Këto informacione vijnë çdo ditë në shtëpinë tonë, ndaj edhe ne i themi për t'ua rikujtuar her pas here. E ke gati atë mrokullën e njerëzve si quhet? E ka gati vetëm Ajlinda e ka sjellë nga shtëpia vet. Në shtëpinë tonë. Shumë i bukur. Majlinda, e vendosim tu tenxherën, po nuk ka problem. Është hapi përfundimtar i supës. Po, frullimi do ta shërbejmë. Do ta shërbejmë. Dhe Flori që nuk i rrihet, edhe fut duart her pas here këtu te supa. Ku të vëllon her pas here, për të qenë i sigurt. Okej. Ja, ma jep mua grirësen, ta vendos në prizë. Okej. Bukur shumë. Por është rregulluar kjo mikseri apo më bëjnë veshët mua? Sikur s'po bëka shumë zhurmë. Është mikseri që ka sjell nga shtëpia Majlinda. Ah, ja pra. Pas ka dhe mikser a silencios. Në fakt, vazhdoni të qëndroni me shtëpinë tonë, sepse më njëherë pasi ne të furlojmë supën dhe ta shërbejmë, më njëherë pas kësaj do të keni mundësi të ndiqni një klip me të gjitha informacionet të mundshme për sa i përket vlerave ushqyese. Bashkë me njerëzën e i përmendur, megjithatë vetëm pas pak do të vinë të detajuar nëpërmjet një klipi se pse përdoret asparagu, çfarë bën zë ai në mjeksi edhe të tjera detaje interesante si këto. Nuk është që nuk bën zhurmë. Bëga zhurmë. E kemi gati për ta servirur. Ja, dhe pjatën e supës, s'ka problem, e lëm këtu. E ke një garush dhe në sirtar. Po. E servirim dhe e shijojmë ashtu të ngrohtë, duke i hedhur sipas dëshirës piperin e zi, piperin e kuq, ose pse jo, një miks piper, piper i bardh, i kuq, jeshil, të zi. Edhe pse e piperin e zi ja kam hedhur brenda, kështu që edhe lart është sipas dëshirës. Edhe sa e mirë ka dalë. Po mos ta dish që është bërë me asparag, mund ta ngatrosh edhe me një supë brokoli, po brokoli të përzihet me patate ose bizele. Sepse është një jeshile e kombinuar me ngjyrën e patates. Dhe tani është bërë një supë kopertinash, le ta themi. Është identik si supa që ne kemi edhe të gatshme nëpërmjet Teutës dhe shini. Ne kemi realizuar vetë Teutës. Madje mund të themi që jemi afruar shumë asaj Teutës, duke qenë ajo është sigurisht shumë më e mirë. Atë mund ta konsumojmë me bukë të thekur, ose edhe pa bukë. Po, ose me pa bukë. Po me bukë të thekur, të thekur shkon goxha mirë. Majlinda, faleminderit. Shumë faleminderit, ju bëftë mirë. Mirë, ashtu siç tha edhe Flori pak më parë, ndjekim disa vlera shumë të rëndësishme të asparagut. Shumë prej jush mund ta kenë bërë asparagun pjesë të dietës ushqimore, por nëse jo, ju japim 10 arsye të forta se pse duhet ta konsumoni këtë super ushqim. Asparagu rezulton të jetë një burim i mirë vitaminash si vitamina A, C, E, K dhe B6, si dhe përmban folate, hekur, bakër, kalcium, proteina dhe fibra. Veçanërisht për konsumuesit e rregullt të tij, asparagu ofron disa të mira shëndetësore, vështirë për të gjetur në një produkt të vetëm. Duke renditur të mira shëndetësore që përfitohen prej tij, dietologët ju sugjerojnë 10 arsye pse ju duhet hani më shumë asparag. Arrini qëllimin për të mbajtur trupin në formë. E rreshtuar në krye të listës, mbajtja e trupit në formë do të jetë më e lehtë me konsumimin e asparagut.
jo për shkak se ka përqindje të pak të yndyre dhe kalorie, por edhe sepse përmban shumë fibra të tretshme dhe të patretshme, duke e bërë atë një zgjidhje të mirë nëse ju jeni duke përpjekur të humbisni në peshë. Duhet të dini se për shkak se trupi juaj tret fibrat ngadalë, asparagu ju jep ndjesinë e ngopjes në mes të ngrënies. Asparagu ju ndihmon gjithashtu kundër kapslokut dhe sipas disa studimeve rezulton se mund të ndihmojë në uljen e kolesterolit. Mban traktin urinar të lumtur. Asparagu përmban nivele të larta të aminoaciditit duke e bërë atë një diuretik natyral. Me fjalë të tjera, asparagu mund t'ju ndihmojë në nxjerrjen e lëngjeve dhe kriprave të tepërta nga trupi. Kështu ju ndihmon në parandalimin e infeksioneve të traktit urinar. Një dietë e pasur me asparag ndihmon në parandalimin e zhvillimit të këtyre infeksioneve të dhimbshme. Pasi duke shkuar në banjë më shpesh mund të ndihmojë të lëviz bakteret e këqija nga trakti urinar. Është plot me antioksidant. Veçanërisht asparagu, ngjyrë vjollcë është plot me pigmente, të cilat i japin ngjyrë të kuqe, blu dhe vjollcë frutave, dhe perimeve të ndryshme dhe kanë efekt antioksidant, gjë që ndihmon në luftën kundër radikaleve të lira. Por kujtes kur gatuani asparagun, as mos e zgjeni shumë apo ta lini pa përgatitur deri në fund. Përmban vitaminën E. Asparagu gjithashtu rezulton të jetë një burim i mirë i vitaminës E, një tjetër element antioksidant. Kjo vitamin ndihmon në forcimin e sistemit tuaj imunitar si dhe mbron qelizat nga efektet e dëmshme të radikaleve të lira. Ndihmon në përmirësimin e humorit. Ju duhet ta merrni në konsiderat konsumimin e asparagut edhe për një tjetër arsye, humori. Kjo perime fal aftësisë natyrale nxit vitaminën B6 dhe folateve, të cilat mund të ndihmojnë për të qenë sa më aktiv. Kundër dhimbjeve të kokës nga alkooli. Nëse zgjoheni në mëngjes pas konsumimit një natë më parë të një sasie të lartë alkooli, atëherë studimet ju sugjerojnë të përgatisni asparag. Një studim i kryer në vitin 2009 dhe publikuar në Revistën Shkencore Amerikane të Ushqimit tregoi se ekstraktet e asparagut ndihmojnë në zbutjen e dhimbjes së kokës pas pirjes së alkoolit. Gjithashtu mbron qelizat e mëlçisë nga toksinat. Lufton fryrjen. Kur bëhet fjalë për luftën kundër fryrjes, asparagu është grushti i fortë pasi ndihmon në promovimin e përgjithshëm të tretjes, fal fibrave të tretshme dhe të patretshme të tij. Është një burim i pasur me acid folik. Katër shkopi një asparag përmban 22% të acidit folik të rekomanduar në ditë. Dihet rëndësia e acidit folik veçanërisht për gratë shtatzëna. Një studim i publikuar në vitin 2009 ka zbuluar se suplementet me acid folik ndihmojnë në reduktimin deri në 50% të lindjeve të parakoshme nëse merret deri në një vit para planifikimit të shtazanisë, në krahasim me gratë që nuk e kanë marrë. Përmban shumë vitamin K. Së bashku me perimet e tjera, asparagu është një burim i mirë i vitaminës K, vitaminë shumë e rëndësishme për koagulimin e gjakut, e cila ndihmon trupit tuaj për të ndaluar gjakderdhjet pas një prerje, si dhe shëndetin e kockave. Edhe kundër depresionit, asparagu është plot me folate, vitamin B që mund të ndihmojë në shmangin e nervozizmit. Studiuesit kanë gjetur një lidhje midis nivelit të ulët të folateve dhe vitaminës B12 në njerëz që vuajnë nga depresioni, duke bërë që disa udhëzime të përshkruajnë dozën e përditshme të dy vitaminave për pacientët me depresion. Përshëndetje, unë jam Anjeza Maja nga emisioni Në Shtëpinë Tonë. Ndërsa unë jam Floriana Galliu. Për të regjistruar në kanalin e Top Channel në YouTube, klikoni këtu. Ndërsa për të ndjekur videot më të reja të emisionit tonë, klikoni këtu.